Jap se TikTok-u nuk duket aq I pafajshëm sa duket në shikim të parë. 6, 5, 4, 3, 2, 1. TikTok-u sot është bërë një nga platformat më të njohura të rrjeteve sociale në botë. Arsyeja për këtë popularitet në rritje të këtij aplikacioni është shumë unike. Në të njëjtën kohë është edhe e frikshme nëse ndalemi dhe e analizojmë. Përmbajtja që la postohet në TikTok në pamjet të parë duket shumë zbavitëse dhe interesante. Por pro pasaj e ka një histori tjetër në të cilën shumë pak njerëz e kuptojnë. Gjërat kontraverse, sfidat e rrezikshme në video, ndikimi negativ në gjendjen mendore të përdoruesve të TikTokut. Përmes kësaj video do mundohemi të zbulojmë përmes këtij mini dokumentari. TikTok-u u krijua nga një kompani kineze e quajtur ByteDance. Kjo kompani u themelua në vitin 2012 dhe fillimisht ofroi një aplikacion të quajtur Douyin, I cili është I disponueshëm vetëm për përdoruesit në Kinë. Pas këtij aplikacioni, I cili është publik vetëm për përdoruesit kinez, ByteDance në vitin 2016 lancoi aplikacionin TikTok I cili do të bënte një bujt të jashtëzakonshme për vetëm një kohë shumë të shkurtër në të gjithë botën. Ky aplikacion I cili përdor teknologji të avancuar të trajtimit të dhënave dhe të inteligjencës artificiale për të sugjeruar videoklipet e rekomanduara për përdoruesit, I cili ka një algoritm të quajtur For You që analizon preferencat e përdoruesit dhe qëndrimin e tyre në aplikacion, duke I rekomanduar videoklipet të cilet ata mendojnë që ju përshtaten përdoruesve. Ekziston një debat në lidhje me ndikimin e TikTok-ut në gjendjen mentale të përdoruesve. Nga njëra anë, TikTok mund të jetë një mënyrë e mirë për të rritur një audiencë të gjerë dhe për të lidhur me njerëz të ndryshëm me interesa të ngjashme. Ajo gjithashtu mund të jetë një mënyrë për të ndihmuar në zhvillimin e kreativitetit dhe për të përmirësuar vetbesim. Por, nga ana tjetër, disa studime sugjerojnë se TikTok-u mund të ketë ndikim negativ në gjendjen mentale të përdoruesve. Përdorimi I tepruar I aplikacionit mund të çojë në një krahasim të vazhdueshëm të jetës së përdoruesit me jetën e të tjerëve. Kjo mund të rezultojë në një ndjenjë të pasigurisë dhe të papërfilljes në vetvete. Gjithashtu, përdorimi I tepruar mund të çojë në humbje të kohës së lirë dhe në ndërprerjen e aktiviteteve të tjera të rëndësishme, të cilat nuk janë virtuale, siç është dalja me shoqërinë. Është e rëndësishme që përdoruesit ta kenë një kontroll të mirë të përdorimit të këtij aplikacioni dhe të kenë një qasje të ekuilibruar ndaj aplikacionit. Duhet të kenë kujdes nëse ata fillojnë të ndjehen të pasigurt ose të shqetësuar nga përdorimi I tij. Gjithashtu edhe një lajm I cili pati qarkulluar në mediat në përtër botën ishte kur shefi spionazhit të Britanisë së Madhe ka paralajmëruar njerëzit që të mendohen dy herë para se të përdorin TikTok dhe të kenë parasysh se çfarë informacioni ndajnë në aplikacion. Ai thot se Partia Komuniste Kineze po e përdor TikTok-un, I cili është në përgjithësi të kompanisë kineze ByteDance, për mundësi të vëzhgimit dhe spionazhit. Ai gjithashtu theksoi se TikTok-u nuk ka asnjë të mirë falas dhe se njerëzit argëtohen për orë të tëra në krimbim të dhënave të tyre. Ai thot se duhet të jemi të kujdesshëm se ku I ndajmë të dhënat tona personale. Nuk doja ndaloja fëmijëve përdorimin e TikTok-ut, por do të flisja me fëmijën tim për mënyrën se si do të menaxhoheshin të dhënat në aplikacion, thekson ai. Disa raporte zbulojnë se pronarët e ByteDance mund të kenë përpunuar në mënyrë të paligjshme disa të dhënat të kategorive të veçanta dhe nuk ofronin përdoruesve informacion të qartë dhe konciz se si do t'i përdorin ato të dhënat.
Një tjetër informacion më rëndësi është të dihet se si në vitin 2020 ishte pikrisht ish presidenti Amerikan Donald Trump, i cili bërë thirrje për ndalimin e TikTokut, duke e quajtur atë kërcënim të sigurisë kombëtare dhe shtetit Amerikan. Por TikToku nuk është i vetmi rrjet social që grumbullon të dhëna dhe informacione personale nga telefonat celular të përdoruesve. Të njëjtën gjë e bëjnë edhe shumë rrjete të tjera sociale, përfshirë Facebookun, themeluesi të cilit është Mark Zuckerberg, i cili është dashur shpesh të dalë para Kongresit Amerikan për të përballur me akuzat e shumta rreth shkeljes së privatësisë. Por problemi qëndron me TikTokun pikërisht në origjinën e tij, Republika Popullore e Kinës. Shteti kinez në ligjin e inteligjencës kombëtare i detyron të gjithë qytetarët dhe kompanitë kineze që të ndajnë me qeverinë çfarëdo lloj informacioni apo inteligjence që ka interes për vendin dhe të njëjtën kohë të mbajnë sekret bashkëpunimin e tyre me qeverinë. Kjo i ka kthyer të gjithë kinezët në agent sekret dhe pikrisht ky ligj i cili detyron kompanitë si TikTok të ndajnë të dhënat me Partinë Komuniste ose Shtetin Kinez çfarë do lloj informacioni rreth përdoruesve. Ja pse TikToku nuk duket aq i pafajshëm sa duket në shikim të parë.